shpejt. E slogani lëvizje socialiste për integrim i kësaj force politike që është si një shtëpi e madhe që ka bashkuar zemrat e gjithë shqiptarve. E kësaj force politike që ka një qëllim, integrimin e vendit në bashkimin e Europian. Ndihem e vlerësuar që janë pjesë e kësaj force e cila ditë i respektojnë gratë si një force madhe dhe jetike në jetë.